Sot do të flasim për garën në universitete, në fakt është një garë dhe një fushatë shoqëruar me shumë debate, akuza kundër akuza, shumë ashpër deri në këto momente. Me mua në studio është Klodeta Dibra, është kandidate për rektore në Universitetin e Tiranës. Mirëserdhet në studio, zonja Dibra. Mirëmbrëma, faleminderit. Në fakt fushata ka qenë ashpër deri në këto momente, por mori një tjetër trajtë pas kërcënimit të rivalit tuaj, zotit Mënyrë Koni. Ndërkohë kemi një reagim të partë ministres Nikola Sot, e cila ka kërkuar partive politike të qëndrojnë larg, pra duke kërkuar mos politizimin e kësaj fushate. Dhe ka kërkuar gjithashtu garë të ndershme dhe të hapur. Para se të komentoni deklaratën e ministres, a e kishit parashikuar që kjo garë do të merrte këtë trajt dhe do të ishte kështu? Jo, sinqerisht nuk e kisha parashikuar, sepse ne nisëm për të bërë një garë akademike dhe gara nisi e tillë. Sigurisht nuk mund të them se pse u bë kjo fund gare i tillë. Shenjat e para ndoshta filluan që nga mesi i javës shkuar, kur në raundin e dytë të takimeve, sidomos në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, vura re një mënyrë as pak mikpritse dhe sigurisht denigruese në trajtimin e reklamave dhe të posterave të kandidatit dhe të një boshatisje të Fakultetit të Shkencave të Natyrës që në orën 12 drekës, ndërkohë që ai fakultet vazhdon mësimin deri në orët e vona. Për këtë incident dhe për mungesën e përgjegjësisë atyre që të merren me organizimin, sigurisht unë vura më një herë në dieni Komisionin Institucional të Zgjedhjeve. Kështu që nuk e mendoja asnjëherë këtë marrje kthesë të kësaj gare në këtë mënyrë. Sinqerisht jam e trishtuar për këtë mbarvajtje të kohëve dhe të ditëve të fundit dhe mendoj se është e domosdoshme që drejtësia të qartësoj sa më shpejt këtë situatë për të kuptuar se kush janë personat që e kanë bërë, pse e kanë bërë dhe kë kanë dashur për të dëmtuar. Unë personalisht kam 48 orë që jam në dalje publike dhe shumë transparente duke kërkuar vetëm një gjë: drejtësia dhe policia të zbardhë të vërtetën. Kush kërkon të vërtetën, besoj se është personi i cili sot është dëmtuar më tepër, më shumë se asnjëherë tjetër. A mendoni se kjo fushatë dhe kjo garë është e politizuar? Për sa kohë edhe deklaratës së vetë ministres, e cila duke kërkuar në një farë mënyrë distancimin e partive politike, ka pranuar që kjo garë po politizohet? Absolutisht, për sa kohë personazhe politik bën deklarata pa folur drejtësia, atëherë gjithmonë në Shqipëri ndodh e njëjta gjë. Pa folur drejtësia, nxitojnë dhe flasin eksponentët politik që japin një rrugë tjetër ngjarjes dhe interpretime të ndryshme ngjarjes. Dhe prandaj do të kërkoja, dhe për këtë kam 48 orë që bëj apel policisë dhe hetuesisë që ta kishte zgjidhur këtë problem, që në ditën e mërkurë zgjedhësit, pra trupat akademike dhe ato studentore, të mos shkojnë me këtë dyshim se pse u bë, si u bë dhe si është situata në qartësinë e vet. Unë sigurisht përpiqem që të bëj mediatike versionin tim, duke thënë që kjo është një sajesë e stisur. Sigurisht u gjet një moment kur kurba ishte duke u ngritur dhe pikërisht për të mos lejuar rritjen e kurbës elektorale, u gjet një moment i cili sajoi gjithçka. Dhe për këtë jam e neveritur nga kjo kthesë kaq e shumtuar që ka marrë kjo garë. Do t'i kërkoja prokurorisë me intensitet absolutisht që përpara se pedagogët dhe studentët të shkojnë në kutinë e votimit të mësojnë të vërtetën. Kjo është shumë e rëndësishme, pasi jemi në një garë akademike, për ndryshe edhe zgjedhjet në universitet po i ngjajnë zgjedhjeve politike. Këto janë zgjedhje akademike dhe aspak politike. Dhe ju referoheni në këtë rast pikërisht pra dhe për foljes si ju keni pasur apo keni lidhje pikërisht me Emiliano Shullazin, një person i njohur për policinë mediatikisht. Mediatikisht, unë nuk kam dëgjuar as si deklaratë, unë Shullazin e njoh vetëm nëpërmjet ekranit, si shumë ndoshta shqiptarë të tjerë. Kështu që për të sqaruar në fakt edhe këtë situatë, a keni lidhje me Emiliano Shullazin në mënyrë të drejtë për drejtë? Më vjen për të qeshur dhe për të qartë në titën kohë kur duhet i përgjigjë një pyetje të tillë, kur atë person i njoh vetëm nëpërmjet ekranit të televizionit. A ju ka thirrur prokuroria për të dëshmuar? Jo, nuk e di, po jam e gatshme në çdo moment, në çdo orë, që të qartësoj pozicionin tim dhe do bënte shumë mirë prokuroria të më thriste. A vlerësoni ndërkohë ju si një pjesë e mirë e akademikëve se kjo është vërtet ngjarja më e rëndë ndodhur në botën akademike? Unë kam kaq orë që po e them. Të inkriminizohet pikërisht. Absolutisht, unë kam kaq orë që po e them. Unë jam nga ato njerëz që në momentin e daljes së parë të ish-kryeministrit Berisha kam bërë distancimin tim publik
nga kjo ngjarje, duke e dënuar me forcë nëse është kërcënim në të vërtetë, apo dhe në qoftë se nuk është kërcënim, dhe në qoftë se është sajes, është një turp i madh. Kështu që fakti që jam prononcuar e para tregon sepse unë dua të vërtetën, nuk kam frikë nga e vërteta, sepse e vërteta është ajo që unë e kam kuptuar shumë mirë dhe kjo më ka bërë që 28 tetor kam që dal publikisht në media që kërkoj transparencën nëpërmjet mediave të shkruar dhe vizive, ndërkohë nga pala tjetër kemi një strukje dhe një mungesë të komunikimit publik, i cili është i domosdoshëm në këto momente. Ajo që më bën çudi është që vetëm Klodeta Dibra po del në ekranet e televizionit duke mediatizuar këtë gjë, ndërkohë që pala tjetër sot është të themi ka bërë një deklaratë që përsëri e ndjen veten të diskriminuar. Unë jam pjesë e stafit drejtues të universitetit në mbledhjen që ka thirrur rektori aktual i universitetit Klodeta Dibra nuk është ftuar si pjesë e universitetit, sepse atë deklaratë që ato kanë nënshkruar, do ta nënshkruaja edhe unë, sepse unë këtë lloj deklarate kam 48 tetor që e kam nënshkruar. Po kjo tregon dhe njëherë një luftë pa precedent që po bëhet ndaj kandidatës Klodeta Dibra. Kjo është se me ndoni që si ju kanë përjashtuar, pikërisht nga mbledhja ku edhe ato deklaruan? Sepse kanë 8 vjetë që e luftojnë Klodeta Dibrën, sepse i trëmbe figurës o Klodeta Dibrës, i trëmbe vërtetësisë o Klodeta Dibrës, i trëmbe luftës që Klodeta Dibra kërkon t'i bëj korupcionit, dhe më leoni që të thënë vetëm në kontrolin, në një raport të kontrolit të lartë të shtetit të 2013-ës, ka një shpërdorim të ardhurave të universitetit që kap shumën 1 miliard e 700 milion lek. Kjo është ajo nga cila kam frikë sot drejtuesit aktual të universitetit, pasi kjo është një vërtetë e hidhur dhe prokuroria hesht. Pra, të vjedhësh parat e taksa paguesve shqiptar, të shpërdorosh ato në mënyrën më të turpshme, dhe janë 1 miliard e 700 milion lek, është pak për të thënë që kjo drejtësia ka vënuar shumë. Dhe jam pikërisht një nga arsyet që mua më ka shtyr për të bërë një garë, është sepse dua që Universiteti i Tiranës t'i kthehet pedagogëve, Universiteti i Tiranës t'i kthehet studentëve, Universiteti i Tiranës të mos jetë më vendi i qokave dhe i nepotizmave, po të jetë universiteti i pedagogëve që e meritojnë të punojnë në universitet, i studentëve më të mirë, pasi ne kemi një detyrim ndaj shoqërisë shqiptare, të bëjmë universitet elit. Si e vlerësoni garën? Gara, personalisht, kam bërë një garë shumë transparente, kam bërë një garë shumë akademike, kam bërë një garë shumë kompetitive, përsa i përket paraqitjes së platformës, platformë të cilën e kam diskutuar me pedagog dhe me student në të gjitha takimet që unë kam pasur, një platformë që e kam darë dhe me publikun shqiptar, në përmjet medjave kam kërkuar debate publike me kandidatin Koni, gjë që është refuzuar në mënyrë kategorike, sepse arsyen përse këtë e ka refuzuar juve dhe si media, ende nuk e keni kuptuar, pasi Koni ka mbyllur telefonat, Koni nuk dialogon me askërkënd, dhe bën një fushatë që mjafton të shihni regjistrimet që studentët e ndryshëm kanë bërë dhe i kanë hedhur në YouTube për të kuptuar që është një fushatë e kulisave, që është një fushatë nën rrogos, që është një fushatë e nisur ka herë dhe nuk ka filluar sot, që është një fushatë me intimidime, që është një fushatë me të kërkuar fotografimin e votës së studentit në këmbim të përmirësimit të një provimi apo të dhënies së një provimi. Janë shantazhuar studentët? E thon vetë studentët në rrjetet sociale. Kanë kaq ditë që rrjetet sociale po zihen nga mënyra se si po trajtojnë studentët në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Kërkohet vota në këmbim të favoreve? Po patjetër. Lexoni rrjetet sociale, janë student me emër mbi emër që kanë emrin dhe mbiemrin e tyre, nuk janë anonim. Dhe çfarë i trëmbet, zoti Koni, kaj shumë? Nuk i trëmbet garës dhe i trëmbet të vërtetës, i trëmbet të ndryshime, sepse zoti Koni ka mbështetjen e gjithë shpurës që sot është në drejtim dhe që ka marrë peng universitetin dhe që kërkon të ambaj përsëri peng universitetin. Ky universitet është universiteti i vjedhjeve të mëdha, ku prokuroria për fat të keqë nuk kanë nxjerrë ende asnjë fajtor. Ashtu si që ishte në 2011-2012, përsëri raporti i KLSH-s, ku të gjitha mediat panë se çfarë vjedhjesh të çmendura dhe të paturshme ishin bërë në. A janë ngritur më herë këto shqetësime apo është fushata dhe gara për? Jo, këto janë shqetësime që nuk i ngren askush për fat të keqë.
sepse në qoftë se ka një kontrol tash shtetit. Ju vetë nuk e keni ngritur më parë zonja Tibran. Ky unë s'kam as i target për të ngritur këtë shqetësim, për arsye sepse këtu është një kontroll i lartë i shtetit, këtu është një prokurori e cila duhet të veprojë, ka një ministri arsimit e cila duhet njihet me këto materiale dhe kur heshtin ato erdhi një moment që nuk e bëra për fushat, por e bëra thjesht dhe për të argumentuar arsyet e mia përse i futem kësaj gare, për të sjellë transparencën e përdorimit dhe e përdorimit dhe investimit të parasë dhe sigurisht në aspektin akademik të një ndryshimi rrënjësor që unë kërkoj që Universiteti i Tiranës të ketë për 4 vitet e ardhshme. A menduat në ndonjë moment të rrisheni nga gara veçanërisht pas portfolios suaj në media për lidhje me Emiliano Shullazin? Unë nuk di që mediat kanë bërë dhe kanë përfolur lidhjen time me Shullazin. Përfolje në media, ka pikërisht aludime, nëse ka aludime, mbeten ishte kryeministri Berisha në deklaratën e tij. Unë di që ishte kryeministri Berisha nuk e ka përmendur as pak emrin tim, por gjithsesi për transparencë dhe një herë për të shprehur vetëm të vërtetën, këtë të vërtetë që unë po e shpreh mediatikisht dhe publikisht, që nuk po e bën kandidati tjetër. Sigurisht mbetem për të thënë që është një moment ku kjo fushat nuk duhet absolutisht të përfundonte e tillë. Duhet ishte një fushat akademike që dita e fundit të ishte një ditë ku kandidatët të mund të jepnin dorën njëri tjetrit dhe të urojnë suksese. Dhe nuk u bë, sigurisht nuk u bë sepse personat ose të themi kandidati i cili është përballë meje është i mbështetur nga drejtuesit aktual të Universitetit Tiranës, kështu që gjykoj se me shumë neveri hedh poshtë çdo lloj dyshimi, duke i thënë pedagogëve dhe studentëve të Universitetit të Tiranës që Klodeta Dibra është ajo që keni njohur në takimet tuaja, që Klodeta Dibra i ka hyrë një gare për ta çuar deri në fund, por që sigurisht me këtë që ka ndodhur në këto 2-3 ditë, kjo gare është e kompromentuar. Ndërhyrja e organeve të drejtësisë është shumë e vonuar, ashtu si dhe ndërhyrja edhe e Ministrisë së Arsimit e gjykoj që është shumë e vonuar, për shkak se duhet jemi shumë pranë në mbylljes së orës fushatës. Pra, deri ditën e sotshme në orën 24, pastaj fillon heshtja zgjedhore dhe askush nuk mund të thotë asgjë për shkak të respektimit rregullores. Asnjëherë nuk më ka shkuar në mend të ndërpres garën. Përkundrazi, i kam hyrë kësaj gare për ta çuar deri në fund, por e themi edhe një herë që ky proces është njollosur rënd. Dhe nuk e di se sa legjitimitet do të ketë mërkura kur nuk është mësuar e vërteta ashtu siç është. Ndërkohë, mbështetës të rivalit tuaj thonë që të gjitha deklaratat tuaja për bllokim të fushatës janë një farsë. Kush që këto shqetësime nuk qëndrojnë. Kush janë këto që e kanë thënë? Janë mbështetës të rivalit tuaj. Jo, më thuaj një herë më së. Në qoftë se e themi mbështetës, si jemi shumë anonim. Në qoftë se i referoheni deklaratës së kancelarit të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, i cili bëri një argument shumë qesharak, pasi më kishte vënë në dispozicion fonistin dhe sanitaret e fakultetit që fushata ime në FSHN të kishte sukses. Ndjen e veri për t'ju përgjigjur një njeriu që nuk ka targetin e akademizmit, që nuk ka targetin njerëzor për të pritur kandidaten për rektore, që nuk ka targetin administrativ për të pasqyruar me vërtetësi fushatën e kandidatës, kështu që nuk është fare, sepse thasht nuk më trëmb as pak e vërteta. Mbështetësit e Konit të vazhdojnë të mbështesin Konin, platformën e tij, un kam mbështetësit e mi të cilët besojnë në platformën time. Kështu që e shikoj që un isha e para nga ato që denoncova diskriminimin që bëhej dhe trajtimin që i bëhej kandidatit për rektor, denoncim ose ankim të cilën e përcolla vetëm më një herë në Komisionin Institucional të Zgjedhjeve, pasi gjykoj që transparenca është elementi dhe rruga më e mirë për të në radhë të parë për të kërkuar dialogun me kolegët dhe për të kërkuar dialogun me stafin studentor. Është shumë e rëndësishëm ky lloj dialogu, është shumë e rëndësishme për cilësia e të vërtetës tek pedagogët, se në fund fare ditën e mërkurë do të votojnë pedagogët dhe studentët. Andaj kam kërkuar komunikimin mediatik që përveç
komunikimeve të vazhdueshme që kemi pasur me pedagogët dhe studentët, qoftë në takime, qoftë nëpërmjet emailit, qoftë në rrjeteve sociale, nuk ka munguar dhe komunikimi mediatik, pasi gjykoj që kemi një përgjegjësi jo thjesht akademike në këto zgjedhje, por kemi një përgjegjësi shoqërore ndaj shoqërisë shqiptare, që për fat të keq shoqëria shqiptare sot e ka paragjykuar këtë garë, duke thënë që pse nuk shpëtoi universiteti nga ndërhyrjet politike, nga sajesat politike, nga shtrëmbrimet politike, nga manipulimet politike, ku për fat të keq kjo garë nuk i shpëtoi. Dhe sigurisht që nuk është gjë pozitive, nuk është gjë e mirë, mbetet një njoll për procesin zgjedhor në Universitetin e Tiranës, universiteti më i madh që pretendojmë ta rivlerësojmë, pretendojmë ta rikthejmë në pozitën lider që ka dhe ta bëjmë edhe më të mirë për ta pasur dhe një universitet lider në rajon. Të parët në fakt që kanë shprehur një lloj gënjimi kanë qenë vetë studentët, megjithatë kush ka tentuar të bllokojë fushatën tuaj, zonja Dibra, sepse ju thoni që kanë tentuar të bllokojnë të gjithë fushatën me mjete nga më të të gjithë fushatën, sepse unë kam bërë takime të shkëlqyera në të gjitha fakultetet e Universitetit të Tiranës, në raundin e dytë, në fakultetin e shkencave të natyrës, që ishte ditën e premte, kur takimi me pedagogët ishte në orën 12, mungonin posterat të cilat ishin çuar një ditë më përpara, ishte vetëm një poster në qoshe të shkallëve, që ishte posteri për studentët, dhe vetë studentët që erdhën nuk lejoheshin, sepse ishin boshatisur dhe ishin larguar të gjithë studentët që në orën 12 nga ambientet e Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Kjo sepse një javë më përpara në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, si rallëherë në kontaktet që kam pasur me pedagog dhe student, kam ndonjur 3 orë e gjysmë me sugjerime, me mendime, me debate, me ato pedagog të shkëlqyer që ka Fakulteti i Shkencave të Natyrës, me pedagog të shkëlqyer që ka Universiteti i Tiranës, për cilët gjerasin për t'i falendëruar për ato fushat aq akademike, nuk e meriton të Universiteti i Tiranës të një llosje, nuk e meritoni pedagogët e Universitetit të Tiranës të një llosje, nuk e meritonin studentët e shkëlqyer të një llosje, nuk e meriton të shoqëria shqiptare që është sy e vesh ndaj kujt, ndaj elitës së vet që është universiteti. Kush, nuk më thatë kush, është rivali juaj që tentoi të bllokojë fushatën? Rivali im ka mënyrat e veta për të bllokuar çdo gjë. Posterat e rivalit tim janë ende në fakultetin e gjuhëve tuaja, që nga kati i parë deri në katin ku bëri takimin. Se kush që përdor metoda okulte, sigurisht është në ndërgjegjen e vet për të përdorur një fushatë të tillë. Unë kam përdorur dhe kam bërë vetëse një fushat shumë transparente, shumë demokratike, duke takuar departament më departament, është një modeli ri i fushatës, dhe duke bërë një trajtesë publike, sepse kam detyrimin dhe përgjegjësinë shoqërore që t'i dalë përballë shoqërisë shqiptare dhe t'i them, po, ky është vizioni im për 4 vitet e ardhshme të Universitetit të Tiranës. Zonja Dibra, besoni në deklaratën e Zotit Koni dhe gjithashtu të Zotit Dhori Kule, që janë kërcënuar me jetë, pikërisht për të deklarata e Zotit Koni dhe e Zotit Kule, në qofë se ka shkuar në prokurori, prokuroria të zbarë së më shpet. Unë kërkoj vetëm zbardhjen, sa e vërtet është kjo, kush e ka bërë, kush e ka shty, cili ka qënë qëllimi, dhe përse nuk është zbardhur deri më sot kjo gjë. Këto janë pyetjet që unë i ngrej policisë dhe prokurorisë shqiptare. Duhet me dojmos të zbardhin këtë ngjarje, sepse shumë vonë u reagua, mbas 28 orëve, ndërkohë që kam kërkuar transparencë këtu e 28 orë, që mbas deklarimit që ka bërë Zoti Berisha, i kam kërkuar ministrit të brendshëm që të ndërhyrë me njëherë për të sqaruar këtë situatë. Në përmjet një mesajji dhe më është përgjigjur pa tjetër dhe unë vura re që policia e shtetit bëri dhe veproj në mënyrë të rrufeshme. Por ju personalisht, besoni apo jo, duke qënë si jeni brënda një gare që është e ashpër, keni dhe i detuaj mbi gjithë shka ndodhë apo jo? Absolutisht, e them edhe një herë, në qofë se ka qenë kërcënim, është e turpshme dhe ka një distancim të mi njërësh nga ana ime prej më shumë se dy ditësh. Në qofë se është e sajuar, është përsëri e turpshme. Në të dy rastet. Prandaj, besoj tek organet e prokuroris, tek organet e drejtësisë, sepse është shumë e rëndësishme, sidomos në këtë, sepse në qofë se kemi kërcënim në tempullit të dijes, sigurisht japim një shembull shumë negativ për shoqërinë shqiptare. Por, besoj se e drejta dhe e vërteta do të triumfojnë. Sigurisht koha është shumë e shkurtër, për shkak sepse ditën e mërkurë janë zgjedhjet, nuk do të kishte as pak vlerë nëse e vërteta do dilte qoftë edhe një ditë më pas.
Do të ishte shumë mirë që pedagogët të dinin të vërtetën ashtu siç është, sa i implikuar, kush është i implikuar dhe pse janë të implikuar këto njerëz të cilët kanë dashur këtë kthesë kaq të shumtuar të fushatës zgjedhore. Sa besoni ju në hipotezën që kjo është një lojë politike dhe pse pikërisht juve? Në qoftë se ka një hipotezë politike, unë personalisht nuk jam futur si njëri politik, unë jam pedagoge prej shumë vitesh në Universitetin e Tiranës, dhe kjo garë ishte një garë akademike, në qoftë se ka infiltrime politike, sigurisht nuk kam pasur as kërkes nga ana ime, dhe absolutisht as mbështetje nga ana ime. Kam hyrë në këtë garë si pedagoge, kam hyrë në këtë garë si e barabart me gjithë pedagogët, për të kërkuar atyre besim, për të më dhënë besim për 4 vitet e ardhshme në drejtimin e universitetit. Për mua politika bën mirë që të qëndroj gjithmonë larg, pavarësisht se përsëri u infiltrua dhe në mënyrën më të shëmtuar, por u siguroj të gjithëve që nëse do të më votoni për qenë rektore e Universitetit të Tiranës, do t'ja hapja dyert universitetit, akademikëve dhe shkencëtarëve të huaj, dhe sigurisht atyre njerëzve të cilët e meritojnë për të hyrë në universitet dhe që janë të mençur dhe japin leksionit të bukura të akademizmit. Si e parashikoni ditën e zgjedhjeve pas gjithë kësaj që ka ndodhur? Dita e zgjedhjeve me këtë atmosferë sigurisht më kalon ose mund të jetë një shije jo fort e mirë, por besoj gjithmonë tek integriteti i pedagogëve, të cilët me qytetarinë që kanë dhe me mençurinë që kanë, do ditë do bëjnë dallimin midis sajesës, midis gjërave të cilat ato rrin larg dhe deri në fund i besoj integritetit të pedagogëve. Sigurisht menaxhimi nuk është fort i lehtë, për arsye sepse janë disa qendra votimi, duhet kemi vëzhgues në çdo qendër votimi dhe vëzhguesit janë gjithmonë stafi i universitetit, pra pedagogët dhe studentët, sepse nuk kemi armat tjetër për ta bërë vëzhgimin e procesit. Do jetë një ditë me ankthë, por që shpresoj shumë që të tregojmë të gjithë qytetarinë, sepse është e domosdoshme pavarësisht kthesës që mori, sigurisht që është një proces i cili mund të ketë pasojat e veta, përsa i përket vërtetësisë të procesit dhe frymës me cilën ne po futemi në zgjedhje. Do të ishte më normale që të kishte dalë e vërteta dhe pastaj të bëjë procesi zgjedhor. Mendoni se do të ketë manipulim të votës? Kur thoni mendoni, duket sikur shkon në përmend. Dhe besoj se as kërkush nuk e mohon dhe as kërkush nuk është se nuk e mendon një gjë të tillë. Për sa kohë ka ndodhur, dyshoj se edhe mund të ndodhë. Pavarësisht fakti që do mbulohet mediatikisht, pavarësisht fakti që do kemi vëzhgues dhe këtu gjej rastin për të falendëruar edhe ambasadën e Shtetit Bashkuarat Amerikës që do sjell vëzhgues për procesin e zgjedhjeve, ashtu si dhe vëzhgues të tjerë të cilët kanë bërë vëzhgim të zgjedhjeve lokale dhe politike, duke u siguruar se do të kemi një transparencë dhe një sjellje qytetare të gjithë anëtarëve të komisionit, në mënyrë që asnjë votë të mos të manipulohet, të mos ketë kërcënime dhe presione ditën e votimit, të lejojë njerëzit të votojnë dhe të hedhin votën aty ku ato besojnë më shumë. Kjo është më e rëndësishme që ne duhet ta kapërcejmë. Sigurisht 2-3 ditë e fundit i kanë tronditur themelet e demokracisë së zgjedhjeve në universitet. Dhe bota akademike, si do dalë pas tyre zgjedhjeve, si mendoni, sa e dëmtuar? Sigurisht për të rikuperuar imazhin duhen kohë, sepse infiltrimi i politikës e njollosi këtë proces dhe gjykoj se duhet kohë për ta rikuperuar. Nuk është e lehtë të godasësh tempullin e dijes, ashtu si nuk është e lehtë të rikuperosh tempullin e dijes. Studentët, mendoni se kanë humbur besimin? Studentët sot, pata një takim të shkëlqyer me një pjesë të studentëve, dhe këtë fushat e mbylla me studentët, që sigurisht një pjesë të studentëve do të protestojnë ditën e mërkur, do të bojkotojnë zgjedhjet për shkak të uljes së përqindjes dhe të përfaqësimit të tyre me votë në zgjedhjet e universiteteve. Është drejta e tyre për të zgjedhur mënyrën. Unë sapo firmosa një peticion bashkë me studentët për një kërkesë legjitime që ato kanë, dhe që ka të bëj me provimin e gjuhës së huaj, për cilën unë kam qenë kundër prej shumë vitesh dhe e bëra këtë peticion bashkë me studentët.
Cila është platforma dhe pikat kryesore të saj? Pse duhet t'ju besojnë juve postin e rektorit të Universitetit të Tiranës? Po, pedagogët kanë pasur rastin të më dëgjojnë arsyet përse unë kam kandiduar, kanë pasur rastin për të kuptuar arsyet përse kjo platform është platforma më e mirë, pasi është një platform zëdhënëse e shqetësimeve dhe problematikave që ka sot Universiteti i Tiranës në shtyllat e veta kryesore, pra në pjesën e autonomisë financiare, në pjesën e autonomisë institucionale, në pjesën e autonomisë akademike, në shtyllën e mësimdhënies, në shtyllën e kërkimit shkencor, të cilat janë studiuar me shumë vëmendje për të kuptuar se pse janë shkaktuar këto probleme dhe çfarë ne mund të bëjmë në rrugëzitë që ne kemi propozuar që këto probleme të gjejnë rrugëzitjen hap pas hapi në bashkëpunim me këto kapacitete kaq të mira akademike që ka Universiteti i Tiranës. Andaj në dy shtyllat kryesore, si që është mësimdhënie dhe kërkimi shkencor, sfida tona janë të arrim një mësimdhënie, një proces mësimdhënës cilësor, një proces mësimdhënës konkurues me programi studimi konkuruese në rajon, të arrim një proces të kërkimit shkencor të strukturuar me krijimin e qendrave të kërkimit në rang institucional, në rang fakulteti dhe pse jo dhe në rang departamenti, në mënyrë që pedagogët të mund të kryen aktivitetin e tyre kërkimor brenda institucionit, duke shfrytzuar infrastrukturën e institucionit dhe sigurisht duke i dhënë një emër më të mirë fakultetit, departamentit apo vetë Universitetit të Tiranës. Pa këto dy shtylla, një universitet nuk mund të ekzistojë. Mungesa e kërkimeve shkencore në fakt ka qenë një shqetësim i ngritur prekosh edhe nga vetë akademikët. Po pse ka ardhur kjo mungesë? Kjo ka ardhur për shkak të mospagesës së mirë të pedagogëve, pra pedagogët marrin një rrogë të ulët, një rrogë e cila nuk pson rritje që nga 2005-a. Dhe sigurisht pastaj pedagogët përpiqen të bëjnë aktivitete nga më të ndryshme, marrë dhe me këto aktivitete kërkimore shkencore, që në përgjithësi janë pjesëmarrje në programe të ndryshme apo projekte të ndryshme, por që ato kanë marrë pjesë individualisht, jo si pjesë e institucionit. Andaj kërkojmë që këtë gjë ta bëjmë të institucionalizuar, pra në qofë si një pedagog e përfith një para nga një projekt i bashkimit evropian atë para të sjellin në departament, në mënyrë që të marrin pjesë më shumë pedagog dhe të marrin pjesë sidomos student, të japim mundësi studentëve të bëjnë më tepër mobilitete nëpërmjet një sistemi të informimi që për sot nuk funksionon dhe studentët të mund të vazhdojnë apo të ndjekin një semestra apo dy semestra me mobilitete dhe jashtë vendit. Zonja Dibër, në fakt sa po ka reaguar rivali juaj Zoti Koni në një deklaratë në Facebook që ka pranuar që ka qenë i kërcënuar, pra është kërcënuar me jetë dhe ka dhënë dhe detaje që ka kaluar momente mjaft të vështira bashkë me familjen e tij. Ka falendëruar të gjithë kolegët edhe për mbështetjen që i ka dhënë. Si komentoni këtë deklaratë? Jo, ka qenë se mirë që ka dhënë deklaratën dhe bëri shumë mirë. Dhe do të bënte shumë mirë që të bënte denoncimin përkatës në policinë e shtetit apo në prokurorinë. Për këtë, në qoftë se ka një kurajo qytetare, nuk ishte pse të priste 48 orë për ta bërë. Do të ishte shumë më mirë që ta thoshte më shpejt në mënyrë që policia dhe prokuroria të merrte të gjitha masat dhe të zbarte ngjarjen. Zonja Dibra, para se të jepni dhe mesazhin e fundit për shkak se më pas orës 12 nisi dhe heshtja zgjedhore. Si grua, si u ndjet në këtë garë? A është e vështirë të bëj karrierë? Sigurisht është garë e vështirë, por nuk jam e vetmja që marr pjesë në garë, ka shumë gra të cilat po marrin pjesë edhe në universitetet e tjera. Fakti që është futur më shumë të themi frym femërore, besoj se i bën shumë mirë procesit, i bën shumë mirë procesit, pra kemi më shumë pedagoge në të cilat garojnë në rang departamenti, pedagogët që garojnë në rang fakulteti, pedagogët që garojnë në rang universiteti. Dhe sigurisht qëndësia e grave do ta zbukuronte edhe nëse votat do t'i besoheshin, votat e pedagogëve dhe studentëve do t'i besoheshin pikërisht drejtimit të grave. Dhe gjej rastin për t'i thënë pedagogëve faleminderit për gjithë atë komunikim të shkëlqyer që ne kemi pasur studentëve, për të gjitha ato mendime, debate që kemi bërë. Besomuni dhe besomuni votën sepse nuk do t'ju zhgënjej në 4 vitet në drejtimin e Universitetit të Tiranës. Unë ju uroj suksese. Faleminderit.